Horoskopi për muajnë vjetor 2023. Gaforia Në dhjetor të dashura gaforde do mund të që të keni uh, një kalim të një periudhe të rëndësishme cila ka të bëjë me një optimizëm tepër të, të madh, dëshirë për një ndryshim apo dhe diçka tepër të rëndësishme ose sukses. Ky do të jetë një muaj i mbar për çështjet ligjore, gjyqësore të cilat janë duke u zvarritur me një akt burokratik që ka të bëjë pa ndonjë arsye të veçantë, por dhjetori do të jetë një kohë mirë për një trajtim apo dhe terapi e cila është e mundshme dhe nevojshme. Në dhjetor dashuria, miqësia apo dhe marrëdhënia juaj familjare do të jetë një zhvillim tepër i mirë. Ky i fundit Do të jetë një muaj i mbar i cili në fakt do të ketë propozim arteste fejes apo dhe bashketes, e themi me plot gojë. Gjatë këti mua e kini kujdes me gjërat të cilat ju jep një fëmive apo dhe të rinve në familje. Por, është e mundur që mund të përdorim pa kujdes kështu dhe mund të shkaktojnë dëme apo dhe aksidentet pa dëshëruara. Momentet e pakon në këtë muaj dhe mund të përfshi një mardhënje me një grua e cila shpesh do t'ju fajsoj, e të tjërët mund të kenë në supe problemet e saj. Për gjatë këti muaj, disa pre jush, djetori do të sila angazhime në lidhje me trashgimin. Këtë muaj gjithashtu do të trishtojnë dhe nga lajmet e pakon në lidhje me një person që njëkje atë do të dhe këtë muaj që të kenë gjithë shkaq që mund të varen nga ambicet dhe nga vullneti i tyre për të realizuar qëllimet por burrat do të jenë shkaku i një konflikti të mundshëm ku do të jetë i pakëndshëm në banesën me familjarët tuaj